donte të më fuste në makinë me zorë. Nuk di si kam shpëtuar. Lej kraja rëfej ngjarjen e frikshme, tregon si i shpëtoi rrëmbimit. Lej kraja ka rëfyer një nga ngjarjet më të frikshme në jetën e saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Bukuroshja e ekranit ka zbuluar se si i ka shpëtuar rrëmbimit nga një manjak në kohën kur jetonte në New York. Këtë histori që nuk e kishte treguar kur më parë dhe nuk e dinte as nëna e saj, prezantuese e sportit trofeu, kam qënë në New York dhe kam ndryshuar shumë punë. Bëja 2-3 punë, kthehesha vonë natën, kotë nuk mora as taksi, as urban apo tren, e kisha shumë afër shtëpinë me thënë të drejtën. Kaloj në një garazh apo parkim, për të rënë më shkurt, as mami im nuk e di këtë sepse nuk dua të friksohe. Nuk e di si kam shpëtuar, nuk besoj që kam vrapuar më shpejt se atëherë në jetën time. Ishte shumë friksuese, akoma më kujtohet ai moment në jetën time, ka thënë Lej. Më pas e pyetur nga Aulona se si arriti të shpëtonte, ai u përgjigj: shkova në përshkall, e u futa, u fsheha. Ishte një episod shumë i frikshëm sepse nuk kisha shumë njerëz në përrrugë dhe kam ndier veten shumë të friksuar. Ajo gjithashtu ka zbuluar po ashtu se pas kësaj ngjarje ajo friksohej të dilte natën dhe kjo frikë e përcjell akoma dhe sot sa herë që del mbanga Chelsea në për vetmbrojtje.